gura të lukë abë një. Ashtë kjo kje, ndada karde në mara, e bëje pure jo. Në në kërë kërë, përmanë kërë kërë, apënë hejgjën në pura përte për në kërë. Ele să te mai vara esco mă pură carne n-ai stai este baldi de pai de colota e ni lag de tu 8 rupi bai colota ha unde va antolia toli ke șare stai sate na pur baldi ghinan pur ghi jana baldi te lai ali tu na karna hai ha te lai ali tu na karna hai ana sala ni bole dan o dusra पहले पकाई थी की थी हां हां ठीक नहीं शोर सब शोर ठीक है मुर्गी तो शोर